Rruga e pranimit të Shqipërisë në BE do të shkëputet nga ajo e Maqedonisë së Veriut me grupet e para të negociatave që do të hapen zyrtarisht më 15 tetor, sipas një vendimi unanim të ambasadorëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, tha të mërkurën një zëdhënës për Euroactive, portali fokusuar tek çështjet e Bashkimit Evropian. Rruga e dy vendeve të Ballkanit Perëndimor drejt antarësimit në BE u shoqërua me fillimin e negociatave të nisura zyrtarisht në verën e vitit 2022, megjithatë për shkak të mosmarrveshjeve mes Shkupit dhe Bullgarisë, hapja aktuale e kapitujve është shtyrë pafund, duke ndikuar drejt për drejt në progresin e Tiranës, thekson Euroactive. Tani hapi i radhës pritet të bëhet nga Shqipëria në mes të tetorit në kuadër të konferencës ndërqeveritare dhe hapjes së kapitujve themelor. Ky grup përfshin disa kapituj: prokurimi, statistikat, gjyqësori, të drejtat themelore, drejtësia, liria, siguria dhe kontrolli financiar. Ky është një lajm i mirë për Shqipërinë në përpjekjet e saj për të përmbushur kërkesat, për të avancuar në rrugën e saj në Bashkimin Evropian, por është një pengesë për Maqedoninë e Veriut, e cila edhe njëherë dështon të bëjë një hap vendimtar drejt antarësimit në BE. Bullgaria dhe Maqedonia e Veriut rënë dakord në presidencën franceze të BE-s në Korrik 2022 për të ndryshuar kushtetutën e saj dhe për të përfshirë pakisën bullgare së bashku me pakisat e tjera. Kjo do të bënte që Sofia të heqë veton dhe përparimin e bisedimeve të Shkupit. Megjithatë, marrëveshja nuk është zbatuar për shkak të mungesës së vullnetit politik dhe konsensusit në Maqedoninë e Veriut, që do të thotë se të dy vendet e kanë parë procesin e tyre të pranimit të ngecur, shkruan Euroactive.